Shumë familje në zonën e Kurbinit mbeten në pritje të rindërtimit të shtëpive të cilat u dëmtuan nga tërmeti 2019-ës. Familja Mirashin nga fshati Gurës pasi priti gati 3 vite për rindërtimin e shtëpisë të dëmtuar dhe nuk gjeti një zgjidhje, u detyrua të marrë një vendim ku bashkë me dy pjesëtarët e tjerë të familjes u larguan në emigracion. Mungesa një strehe ku të fusnin kokën dhe mos trajtime me bonusin e qeras e detyruan 65 vjeçarin që të veprojnë në këtë mënyrë. Vëlla i tij Det Mirashi tregon se autoritetet e kanë shëmbur plotësisht shtëpinë për t'i hapur rrugë rindërtimit, por ndonë se kanë kaluar gati 3 vite, puna ende nuk ka nisur. 4 muaj kanë ardhur dhe kanë shëmbur shtëpinë, edhe nuk interesuan marrë me bo hiç. Kam shkuar atje, mos u mërzit thotë se do ta bëjnë thotë. Po kur be bën se? Jo do bëjnë shtëpi të tjera përpara saj si kanë prishit. Po higën se s'kan shtëpi bon këtu. Po shtëpi po gjë. Erdhën në 15 ditë kë shtëpia jembe, edhe ikën. U interesuan për me bo shtëpi, s'u interesuan kërkush. Nuk erdhi kush me bo shtëpi, as jonta ikën, u detyruan. S'kan çfarë bën këtu. Edhe atje me qira kanë shtëpi të në ikën, po as i 5 lekë s'na ka dhënë kush. Për ta, se kush i ka marrë, më kanë vetë, më kanë thonë. A keni marrë qira shtëpi të shonë? Si, ata shem shtëpi, as i lekë se kanë marrë ala, se kush i merr nuk e di. Bashkia Kurbinit ishte një ndër zonat më të prekura nga tërmeti nëntorit të vitit 2019 dhe sot shumë familje vijojnë të jenë ende të pastreha.